Ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Do të njemi fillimisht me disa nga titujt kryesor. Kryeministri Edi Rama ka reaguar në lidhje me tre zhvillimet e afërta, drejtimin nga Shqipëria të Këshillit të Sigurimit, çështjen Beleri për të vijuar me takimin Kurti Vučić në Bruksel. Drejtimin e Këshillit të Sigurimit në OKB javën e ardhshme, Rama e cilësoi moment historik në marrëdhëniet ndërkombëtare. Prokuroria nuk pranon ekspertizën e Elton Serani që e vlerësoi plagosje të lehtë të dhunën e fisit Raja ndaj dy kushërive Maja në Fushkruj. Organi akuzës kërkon mjek të tjerë ligjor për të bërë një ekspertizë të dytë ndaj Jashar dhe Bilbil Majës, të cilët thonë se ende janë me mjekime nga pasojat e dhunës. Nisin me debate, diskutimet në komisionet parlamentare për ndryshimet ligjore që synojnë në rikthimin e basteve online. Opozita thot se qeveria ka pranuar dështimin me mbylljen e basteve, ndërsa socialisti Braçe propozon që lojrat e fatit i marrë në menaxhim shteti. Faza e pare, regjistrimeve në universitetet tregoi se shumë pak të rinë duan të jenë mësues kimie, fizike e historie. Në Korçë dhe në Vlorë disa deg nuk kanë asnjë student. Faza e parë u mbyll me 16.000 maturantë. Një tunel dyshohet që është hapur nga mafia dhe të nxjerrë në gjykatën e lartë, është zbuluar në Podgoricë. Kryeministri i Malit të Zi, Dritan Abazovic, foli për minim të shtetit dhe garantoi se autorët do të dalin para drejtësisë. Për herë të parë në histori një ndeshje në kompeticionin më të rëndësishëm të futbollit europian, Champions League do të drejtohet nga arbitra shqiptar. Nea Jorgji dhe tre ndihmës të tij do të vendosin drejtësinë në ndeshjen mes Young Boys dhe Leipzigut në Zvicër. Filmi i Mësojnëtoria është restauruar pas 44 vitesh. Protagonistja Roza Nagnosti i tha se ka qenë një film i punuar me shumë dashuri që nga puntori skenës e deri tek aktori më i madh. Skenaristja Lako zbuloi censurën e diktaturës mbi emrin e Sevasti Qiriazit që frymëzoi filmin.